أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وسلم على أشرف الخلق والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم اجعل عملي صالحا ولوجهك خالصا ولا تجعل فيه نصيبا لأحد من خلقك يا رب العالمين ثم أما بعد Falëndërime dhe lavdratat i takojnë Allahu Gjelle Gjelaluhu, i cili në vazhdojshmëri në begaton me të mirat e tij, salatet, selamet qofshin mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, shokët e tij dhe gjithë muslimanët që pasojnë udhëzimin e tyre deri ditën e gjykimit. Allahumma amin. Do të fillojmë prej sonte një cikël ligjëratash, një zinxhir ligjëratash të një tematike të domosdoshme për besimtarin. Ajo është edukata e besimtarit, edukata e muslimanit. Duke u mbështet apo duke u bazu te libra e Imam Buhariut rahimahullahu taala, që e ka emërtuar El-Adabul Mufrad, edukata e besimtarit. Dhe në këtë libër ka sjell kaptina të shumta, të cilat janë të domosdoshme që besimtari t'i mëson dhe të vepron me këto hadithe që i ka sjell nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Imam Buhariu jashta kaptinës që e ka për edukatën në librin e tij Es-Sahih, pra Sahih Buhariu, këtu e ka pru një libër komplet, disa botime, një vëllim, disa botime, dy vëllime, që flasin rreth edukatës që duhet me e pas besimtari. Pse është e rëndësishme edukata? Pse besimtari duhet me folë shumë për edukatën? Për shkak se Allahu Gjelle Gjelaluhu, i cili na ka obligu neve besimin në Allahun i njëjti subhanahu wa ta'ala, na ka obliguar edukatën e mirë. Ai i cili e ka shpall Kur'anin te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që t'i nxjerr njerëzit prej besimeve të kota drejt besimit të vërtet të Allahut subhanahu wa ta'ala, po i njëjti Allah subhanahu wa ta'ala e ka dërgu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam edhe me diçka tjetër. Që tha Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, me të vërtet jam dërgu që t'i plotësoj virtytet e larta morale. Që t'i plotësoj virtytet e larta morale. Allahu Gjelle Gjelaluhu, i cili neve na thot në Kur'an, u'budullaha wa la tushriku bihi shay'a, adhurojeni Allahun dhe mos i bani atij ortak diçka në adhurim. E kjo pjesë e ajetit është pjesë e cila flet për tauhidin dhe akiden, me të cilën thirrje janë dërguar të gjithë pejgamberët. Në të njëjtin ajet Allahu Gjelle Gjelaluhu thot wa bil walidaini ihsana, dhe me prindërit silloni mirë. Pjesa e parë e ajetit flet për njohshmërinë e Allahut, pjesa e dytë e ajetit flet për edukatën, flet për moralin, flet për sjelljen e besimtarit. Saqë Allahu Gjelle Gjelaluhu në të njëjtin ajet që neve na thot u'budullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Pjesa e parë ajetit foli për njohshmërinë e Allahut subhanahu wa taala dhe krejt pjesët tjera të ajetit e parë, të ajetit tjetër në vazhdim flet për sjelljen të cilën duhet ta ketë besimtari dhe muslimani karshi prindërve të tij.
në qoftë se ata dy arrin pleqërin apo njëri prej tyre të dy, se si ti duhesh të sillesh me ta, se si duhesh si duhet të jetë raporti jot me Allahun për prindërit tuaj. Domethënë Allahu xhela xhelaluhu që neve na ka mësuar tauhidin dhe akiden, i njëjti Allah neve na ka mësuar edhe moralin dhe edukatën dhe sjelljen e besimtarit. Morali, edukata, sjellja dhe akidja të sahabët e pejgamberit s.a.s. kanë qenë të pandara. Nuk është paramendu që mundet me pas një muahid i cili largohet prej shirkut dhe kufrit, e njëson Allahun xhella xhelaluhu dhe i njëjti të ketë prej moralit më të keq të mundshëm. S'është paramendu. E në qoftë se ka ndodh me u paraqit një prej edukatave jo të mira prej njënit prej sahabeve, ka ndodh, ata me njëherë janë përmirësuar. Mirë për si shoqëri kanë qenë të përmirësuar komplet. Janë fut në Islam komplet. Ja eyyuhalladhina amanu udkhulu fis-silmi kaffa wa la tattabi'u khutuwati ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin. O ju që keni besuar, futuni në Islam kaffa. Zgjatja e kësaj fjale në Kur'an është obligative 6 tona me zgjat. Zgjatja 6 tona, vetëm leximi është pak i lodhshëm, apo pak më shumë vëmendje, pak më shumë mund. Paramendo edhe futja në Islam komplet si është. Futuni në Islam, kjo fjala kafe do më thonë komplet. Në qoftë se kjo fjala komplet në Kur'an, në këtë ajet, pas ka ardhur me 6 tona obligative të zgjatjes, e cila ngërthen në vete një farë lodhje ma tepër, një farë koncentrimi pak ma tepër, edhe futja në Islam e do një farë lodhje pak ma tepër, e do në edhe një seriozitet pak ma të lartë. Këtë Kur'an që e zbriti Allah subhanahu wa ta'ala, për çka e zbriti? Dhalika al-kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin. Ky është libër që nuk ka dyshim në të. Është udhërrëfyes. Për kanë? Për të devotshmit. Cila është udhëzim në Kur'an? Vetëm tema adhurojeni Allahun dhe mos i bëni shirk Allahut? Jo, të gjitha temat. Ma i miri për juve është ai i cili është me realizim më të mirë të fjallës Allahut dhe të fjallës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam para se me vdek çka tha? Me yesh minkum ba'di fasayara ikhtilafan kathira. Kush për juve ka metu pas meje ka me pa polemika të shumta. Ju këshilloj juve që të kapeni fort për sunetin tim dhe sunetin e imamëve të drejtë. Addu alejha bin nawajid. Kapuni me këtë sunet me dhëmballa. Dhe tha, ju kam lënë 2 gjëra pas meje që në qoftë se kapeni s'keni me deviju. Kitab Allahi wa sunneti, librin e Allahut dhe sunetin tim. Jo një tematik prej tematikave të Kur'anit dhe sunetit. Komplet Kur'anin dhe komplet sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Tematikat e edukatës, moralit, sjelljes së besimtarit, edhe tematika e akides, tauhidit, njëshmërisë Allah subhanahu wa taala, te sahabët, tek pejgambert e Allahut, te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, te sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, te gjeneratët e para ka qenë e pandame. Çdo urdhë që ka ardhur prej Allahut ka qenë i pandame. Edhe pse na e dim dispozitën e farzeve, suneteve, harameve, mekruheve, të lejuara dhe kështu me radhë. Mirë po, për shkak seriozitetit të lartë që e kam pas në fenë e Allahut subhanahu wa taala, po thuaj se të gjitha urdhnat e Allahut i kanë marrë si obligative. Pra akidja, morali,
sjellja, edukata duhet të jenë të pandame. Nuk duhet me ja lënë hapësirën vetës, me i thonë vetës edhe të tjerëve se unë e kam akiden e mirë, e se për këtë sjellës shnosh. Jo. Jo. Për shkak se ka mundësi me qenë sjellja jote problem që me u agërdit të tjerëve islamin. Dhe kjo ndodh për fat të keq. Dhe kjo ndodh për fat të keq. Tash nuk po flasim këtu se kush është më i mirë, një musliman me besim, pa shirk, me moral, edukat, sjellje të keqe, apo një mushrik që i bën shirk të madh Allahut me edukat të mirë. Si ja duke folë këtu ne? Ja duke folë tematikën e rëndësisë së madhe që e ka edukata në jetën e besimtarit. Për shkak se edukata jonë, sjellja jonë, morali jonë, jo oficialisht, apo edhe oficialisht, po thamë, që e jetë një farë note të akides tonë. Sjellja jonë, e jetë një farë note, çfarë note kena në akide. Sa është besimi jot në Allah subhanahu wa taala. Si ka mundësi ti në zemrën tënde ta madhnosh Allahun xhelle xhelaluhu, mos ti bash shirk Allahut subhanahu wa taala, dhe Allahu jetë më i madhi në zemrën tënde, dhe urdhnat e Allahut jenë më të mëdha të urdhna që ekzistojnë në zemrën tënde, dhe ndalesat e Allahut jenë ndalesat më të mëdha që ekzistojnë, dhe të njëjtën kohë ti jesh i padëgjueshëm ndaj Allahut në çështën e moralit. Ka thënë Allah, "Wa bil walidayni ihsana." Me njëherë pas akides ka thënë si më mirë me prind. A thu vallë, çfarë akide dhe çfarë besimi në Allah mund me qenë ai besim i cili me vete ka mos respekt ndaj prindve, i cili me vete ka mashtrim të tjerëve, i cili me vete ka sjellje jo të mirë. Morali dhe sjellja e njeriu e jep një farë note për besimin që e ka njeriu në zemrën e tij. Për shkak se ashtu njëjtë, çysh duhet me madhnu Allahun, çysh duhet me madhnu urdhat e Allahut, çysh duhet me madhnu njëshmërinë e Allahut, tauhidin, akiden, njëjtë duhet me madhnu edhe moralin, edukatën, sjelljen që Allahu neve na ka obliguar në Kur'an. Për shkak se të dyat janë ajete. Edhe të parën, edhe të dytën e ka zbrit Allahu xhelle xhelaluhu. Kan thënë dietarët, mos e shiko urdhrin apo ndalesën, mos e shiko urdhrin apo ndalesën sa është e madhe, sa është e vogël, sa është me rrezik dhe sa është pa rrezik. Shikoj se kush ka urdhëruar dhe kush ka ndaluar. Kur ti kshesh Kur'anin dhe Sunetin, mos i kshet çdo herë në atë prizmën a ban as ban, a lejume në ka lejume, në atë prizmën a o sunet, a o fars, a o haram, a është mekru, a është ndaluar. Këshire kush ka urdhnu? Allah, kry, masi Allah ka urdhnu, ka me ban këtë veprën. Masi Allah ka ndalu, ka mu ndalu për kësaj vepre, edhe që së është mekru, ka mu ndalu. Dhe sot të djetarët e muslimanëve të parë që na i përmendim, apo i përmendim filani, të djetarët, vazhdit të ndëruar dhe ju modët të ndëruara, këto djetarët dhe këto, jo vetëm djetarët, edhe ka shumë musliman, historitë të muslimanëve nga gjenerat e para, për tabiinëve dhe shumë e radhë, që ata kanë braktis shumë gjërat që kanë qenë halal, kanë braktis shumë gjërat që kanë qenë halal, me frikë që mos bëhen shkaktare ky halal, mos bëhet shkaktar ky halal me e qutë harame. Veç me dalë para Allahut faqebardh. Kjo ka qenë shumë e rëndësishme në jetën e tyre. E kanë pyet Imam Shafiun rahimahullahu taala, si është dëshira jote në kërkimin e edukatës? A mund të na përshkru se si duket dëshira jote në mësimin e edukatës? Ka thonë
Asma'u bil harfi minhu mimma lam asma'hu fatawaddu a'dha'i an laha asma'an tatana'amu biha. Thotë ndëgjoj një shkronjë prej shkronjave të edukatës, të cilën se kam dëgjuar më herët, dëshiroj që të gjithë gjymtyrët e mia të kenë vesh dhe të kënaqen me këtë dëgjim. Dhe pastaj thotë, çish është kërkimi jot për edukatën? Thotë, talabul mar'ati al-mudillati waladaha wa laysa laha ghayru. Qëla Imam Shafiu, imam i imamave, e Ehlusunnetit dhe Xhamatit. I kanë thonë, çish e kërkon ti? Si duket fotografia e kërkimit tanë të mësimit të edukatës? Apo njëta pyetje më bë, si duket fotografia e kërkimit tanë të mësimit të tauhidit dhe akides? Njohjes Allahut subhanahu wa taala. Tash ne kam pyet për edukatën. Dhe kjo për edukatën, çfarë përgjigje ka dhënë, tregon që edukata, morali, sjellja dhe akida të Imam Shafiu kanë qenë të pandame. Të dyja i kanë mësuar njëjtë, kanë mësuar. Për shkak se të dyja janë të rëndësishme me kulminacion. Ka thonë sikur kërkimi i një gruaje e cila ka humbë fëmijën e saj e nuk ka fëmijë tjetër. Ka thonë kërkimi im, preokupimi im në mësimin e edukatës, moralit, sjelljes së mirë, thotë sikur kërkimi i një gruaje të cilës i ka humbë fëmijën e nuk ka fëmijë tjetër. A e dim, e paramendojmë. Sa serioze pas ka qenë te Imam Shafiu çështja e edukatës. Thot Habib ibn Shahid djalit të tij, ja bunay, ishab al-fuqaha wal-ulama wa ta'allam minhum wa khudh min adabihim fa inna dhalika ahab ilayya min kathir min al-hadith. Ka thon djali im, shoqërohu me fuqahat dhe me dietarët dhe mëso prej tyre dhe merr prej edukatës së tyre. Dhe merr prej edukatës së tyre. Fa inna dhalika ahabba ilayya, për shkak se kërkimi i edukatës është më e dashur për mua se sa shumë prej haditheve. Si më kuptuar këta? Si ka mundësi kërkimi i edukatës me qenë më e rëndësishme se sa kërkimi i hadithit? Kurse hadithin e mëson halalin, haramin, njëjën e Allahut, njëjën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe kështu me radhë. Si mu spjegua? E jap shpesh këtë shembull për shkak se në kohën tonë është shembull që kuptohet më së miri. Thot Allahu në surën Nur: "Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum wa qul lil mu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfazna furujahun." Thuaj o besimtarëve, ta mposhtin shikimin e tyre dhe të kujdesen për organet gjinital të tyre. Dhe thuaj besimtarëve, ta mposhtin shikimin e tyre dhe të jenë të kujdesshme për organet e tyre. Kjo është më e pastër për ato. Kjo është ilmi. Kjo është informacioni, kjo është ajeti. Dhe krahaso kështu me hadithin. Tash praktika e kësaj do për edukat. Ka nevojë për edukim. Për shkak se mund mjaftu vetëm kështu, me qenë puna aq e lehtë, që ne ta ndëgjojmë hadithin dhe u kry puna, ta ndëgjojmë ajetin dhe u kry puna, shumë kish me qenë e lehtë. Mirë po, ajetin dhe hadithin na mësojnë, po sa na e praktikojmë, kjo është tematik tjetër. E kjo tematika tjetër është edukata, është morali jot, është sjellja jote. Wa bil walidaini ihsana. Dhe me prindërit silluni mirë. Në qoftë se njëri prej tyre ose të dy të arrin pleqërinë tek ti, mos u thuni atyre uf. E sa herë tash ka mundësi me thonë nana o bira, shkon te dyqan, o bira, shkon te këtë punë, o bira, e ban këtë punë, o bira. E Allahu po thotë sa herë që të thotë tyje, sa herë që të thotë tyje, mos mi thonë ti, a o be nana. Hajri inshallah, a o be. Allah do thonë shkut, uf. Para më ndo për diçka më të madhe, më janë grizonë. Para më ndo në udhu billah më jam shuve. Edhe kështu më radhë. E tash, ajetin e mësuna,
Edukata çka? Edukata është trajning, me ushtru veten tash, me respektu nanën dhe babën. Edukata çka është? Edukata është që fillimisht mos me sfidu veten tënde në shikim haram, e qëse të bje muhabeti, puna, rruga, mu vallavaçu me diçka haram me mposh shikimin tanë. E kjo mposh që shikimin tanë praktikisht është edukata jote. Është sjellja jote. E tash, a mjaftojme me kaq? Veç me mësimin? Jo, duhet të dyjat me pas bashkë. Për këtë çka ka thënë Shafiu, sikur gruaja e cila e ka humbë, sikur kërkimi i gruas e cila e ka humbë fëmijën dhe nuk ka fëmijë tjetër. E kemi tek Imam Qanabi rahimahullahu taala ka thënë, kam qëndruar te Imam Maliku 30 vjet, kam mësuar edukatën rretina. 30 vjet, 20 vjet, 35 vjet, 15 vjet, te filan dietari, 15 vjet veç me një hoç. 30 vjet veç me një hoç. Dhe kanë marrë prej edukatës së tij. Cila është edukata e tij? Edukata e tij është praktika e fjalës së Allahut dhe fjalës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Këtë më mësua. Dhe në këtë realitet, Allahu xhël xhelaluhu neve na ka dallu prej krijesave tjera. Kam thënë edhe këtë e përsëris. Fjalën e Imam Malikut, fjalën e Muhammed ibn Qutbit, Allahu më shëroft. I cili thotë, Allahu xhël xhelaluhu krijesën njeri e ka dallu, e ka nderu, ka shi krijesave tjera. Për shkak se Allahu xhël xhelaluhu i shpalli këtij njeriu, shpallje. Ky njeri u ngarku me obligime shariatike nga ana e Allahut subhanahu wa taala, të cilat ka mundësi me mbar ky njeri. Për shkak se është kështu gjendja. Për shkak se Allah tha inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal-ardi wal-jibali fa abayna an yahmilna wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula. Na i propozuam 7 katëve tokën, emanetin ton, 7 katëve tokës edhe kodrave, refuzuan ta mbartin, u friksuan e mbarti njeriu. Innahu kana zaluman jahula, njeriu ishte zullumçar, i padrejt edhe ignorant i madh. Me ignorancë të madhe, me padrejtësi të madhe. Tash ky emanet i Allahut është Kur'ani, është Sunneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ky emanet i Allahut janë urdhra dhe ndalesat e Allahut subhanahu wa taala. Ky është emaneti i Allahut xhel xelaluhu. Për këtë emanet kena më dhënë llogari e Allahu xhel xelaluhu, për këtë emanet na ka thonë futuni komplet, mos merrni diçka dhe të lini diçka, po kapeni komplet fjalën e Allahut subhanahu wa taala. Thotë Muhammed Qutbi, për shkak këtij realiteti që është shumë ekstrem dhe i madh dhe me rëndësi shumë të madhe për njeriu, Allahu xhalla xhelaluhu na ka bërë që 1/5 e jetës tonë të jetë familji. Pse? Që prindërit tonë të na edukojnë, të na ushtrojnë, të na përgatisin. 15 vjet përgatitje që për pas 15 vjetëve edhe 4/5 të jetës tjetër ti me qeni përgatitur. Kështu është përgatitja. Kështu duhet ta kuptojmë na edukimin e fëmijëve tonë. A ka mundësi një sportist sot të bën përgatitje disa vjeçare për një eveniment botëror, ama përgatitje i bën një ditë po, 3 ditë jo, edhe kështu me radhë? Jo. Për ditë ushtron. Me 1 ose 2 herë njaft pushim. Kur vjen një periudhë kohore i ban ka 2 trajning nga ditë. Në një periudhë dhe ka 3 trajning nga ditë. Përgatitje, pse se eventi është shumë i rëndësishëm. Kampionat botëror, evropian, Champions League, kujt diçka në futboll kështu me radhë. Përgatitja bëhet një periudhë shumë e gjatë kohore që në moment me tregu veten. E kemi cik në sprint 100 metra. Usain Bolt e kanë pyet për sa e përgatit, 15 vjet është përgatit për 10 sekonda. Jo për 10, 9 të sa e ka rekordin. Për 9 sekunda vrapim është përgatit 10 vjet. Për 9 sekunda përgatit i ka bëhë 10 vjet për dit. E na dojna për me hinë xhennet, përgatitje heq me pas. A mundet kështu? A ka mundësi kështu? 2 super fuqi botërore të kohës së sahabëve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Perandoria romake edhe perandoria persiane.
Në histori asnjëherë njëna tjetrës s'u kanë dhënë fund. Asnjëherë s'u kanë shukat njëna tjetrën. Kanë pas lufta, herë kanë marrë të territore, herë të kanë marrë të territore. Me një edukat 25 vjeçare të shokët e tij pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ata arritën pastaj pas vdekjes së tij për 3 vjet me i dhënë fund, të dy superfuqive botërore. I kanë dhënë fund perandorisë persiane që kur më nuk është një zonë në histori. Kanë marrë fund, u ka kryer. Perandorinë romake kanë përzanë derin, e kanë gushtu në Evropë dikon atje, vetëm pak. Prej ka Ballkani, prej ka Spanja, edhe krejt vendet që ka pas perandorinë romake, i kanë largu për atë, i kanë marrë musliman. Për 3 vjet, 4 vjet, 5 vjet. Me çka? Ky është rezultat pas një edukimi për një edukatori i cili përditshmëri i ka edukuar shokët e vet 25 vjet. E kur ti shifsh tash kush kanë qenë meritorët e këtyre fitoreve, Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu, Abu Ubejda bin Jarrah radhiyallahu anhu, Omar ibn Khattab radhiyallahu anhu, Abu Bakr radhiyallahu anhu. Këto kanë qenë, dikush më thonë, po Khalid bin Walidi, nuk diskutohet, ka qenë komandanti kundër romakëve, i vendosur prej Omer ibn Abu Bakr radhiyallahu anhu, pastaj Omer e ka ndrua, e ka Abu Ubejda bin Jarrah radhiyallahu anhu. Po kur ti shohim detaj se kush kanë qenë sahabët, kanë po që kanë qenë ata të hershmit. Ata të hershmit. Atëherë kur ish puna mas zorti, mas dekës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Abu Bekri erdhi me një vendim, po thuaj se ishi pa kapshëm për asnjërin prej sahabëve. Abu Bekri, i cili prej ditës së parë që hyn në Islam ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, erdhi me një vendim pas vdekjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, saqë për sahabët, të gjithë sahabët ka qenë pa kapshme, edhe Omer ibn Khattabi ka kundërshtuar. Vetë Abu Bakr radhiyallahu anhu. Si kështu, pas një edukimi 25 vjet. Abu Bakri as ka bërë një gabim, ka bërë gabim edhe Abu Bakr radhiyallahu anhu. Abu Bakri, që shkëna marrë në vazhdim të libri Imam Buhariut për edukatën e besimtarit, i ka rastisi, ka ndodhur me mallku një prej robëve që ka pas. Pejgamberi sa ka thonë, Abu Bakr, a mallkuar si jetë ja? A prej të mallkuar, a prej atyre që mallkojnë, a prej sidikave? Ka thonë, gabova Resulullah. S'ka mu kthim, s'ka me përsërit më. Të nëse nën ka shku i ka liru shumë rob që ka pas. A dhe nuk është kthim. I thash një ditë, po me me një vëlla musliman, pak më të vjetër, për problemet të mundshme që ka ndodhin, për edukatat të mundshme të këqija, për moral të keq që ndodh në mesin e muslimanëve, për atë ankesë, duke u këshillu, edhe po më thotë vëllau, Allah është problem, tha po, ka pas me dhe sahabët, të sahabët ka pas që kanë bërë zina, të sahabët ka pas që kanë ndodhur kështu. I thash, është e vërtet që ka pas, ama dallimi mes shoqërisë tonë dhe shoqërisë së sahabëve është se te na e kanë bizotruar kjo e keqe. S'kan qenë këtë sahabët që kanë bërë zina, një ka bërë, një transmetim transportor që kanë bërë zina, s'kan bërë këtë zina. Një transmetim, apo 2 transmetime transportor që ka vjedhë dikush, s'ka vjedhë secili. Një transmetim, 2 transmetime që ka pas qenë të keqe dikush. Të numër janë njefën me numra. Me gishtat të dorës, semrin me gishtat dorës, po tha me gishtat dorës për diçka të keqe. S'ka qenë shoqëria komplet ashtu. S'ka qenë xhamati pejgamberit sa komplet kështu. Ata kanë thirrur për moralit pejgamberit sa për Kur'anit dhe sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ka thënë sa për mësuar të parë fëmijët e tyre, o djali jam, që ta mësosh një kaptin prej kaptinave të edukatës, si duhet, për mua është më e dashur se sa të mësosh 70 kaptina prej kaptinave të diturisë. Pse kjo? Për shkak se na duhet të ushtrojmë. Kthena te fjala Muhammed Kutbi se harova mfalni. E thot Muhammed Kutbi, Allahu i ka dhënë një të pesë të njeriu që të përgatitet. Të më thonë, prindërit duhet me fëmijët e tyre që të kenë sukses kur të hyjnë moshën madhore, duhet për ditë, çdo ditë, për ditë, ta nditën, t'i këshillojnë, t'i edukojnë fëmijët e tyre
që me shpresën e Allahut subhanahu wa taala pas të 15-tave të kenë rezultat të mirë tek fëmijët e tyre. Pra do flasim me lejen e Allahut subhanahu wa taala për edukatën e besimtarit. Fillimisht sonte do të flasim disa fjalë për Imam Buhariun rahimahullahu taala, kush ka qenë Imam Buhariu, pastaj për javën e ardhshme fillojmë me librin me lejen e Allahut subhanahu wa taala. Lutem Allahun që Allah të jap bereqet në këtë libër. Lutem Allahun që Allah na mundson të përfitojmë shumë dhe të përmirësohemi në ato pika që kemi defekt, në ato pika që i kemi mirë, Allah të mundson të avancojmë edhe më tepër. Kush është Imam Buhariu? Imam Buhariu është Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Abu Abdillah Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn Mughira ibn Berdizbeh. A kjo Berdizbeh është fjalë persiane që do me thonë mbjellës që mbjellin tokën. Al-Bukhari i lindur pra në Bukhara, qytet në Uzbekistan të sotshëm. Al-Ju'fi përkatësim tek arabët, çfarë përkatësimi do ta cekim tash në vazhdim. Gjyshi i tij i tretë ka qenë Berdizbe, ka qenë i pari familjes dhe ka qenë në fen e persianëve. I pari i cili e ka pranuar islamin prej familjes së Imam Buhariut është Al-Mughira. Al-Mughira dhe ka pranuar islamin në dorën e Al-Yaman Al-Ju'fi wali Bukhara anadhak. E ka pranuar islamin në dorën e guvernatorit të Bukharës në atë kohë, Al-Yaman Al-Ju'fi. Al-Yaman Al-Ju'fi ka qenë prej arabëve, prej kabilës Ju'fi të arabëve, dhe kështu ka qenë traditat e parëve, kur e ka pranuar dikush islamin prej atij arabit, është përkatësuar të ai wala'an quhet. فانتمى إليه بالولاء وانتقل في أولاده وأصبح الجعفي نسبا له والأسرة البخاري. Pasi që gjyshi i tij ka pranuar prej Al-Yaman Al-Ju'fi islamin, më janë përkatësuar edhe fëmijët edhe pasardhësit tek Ju'fiu. Por Ibrahim ibn Mughira nuk dihet diçka prej informacione të shumta, e sa përket të babait të Imam Buhariut, Ismail ibn Ibrahim, faqad kana hayatuhu matla nabahati li hadhihi al-usra. Jeta e tij ka qenë fillimi i ndriçimit të kësaj familje. Për shkak se vllai i tij ka qenë prej dietarëve, prej kërkuesve të hadithit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ka qenë i njohur për kërkim të hadithit, ka qenë i njohur për asketizmin e tij, për adhurimin e tij dhe për cilësitë e mira që i ka pas babai i Imam Buhariut. Ka udhëtu në për shumë vende në kërkimin e riturisë hadithit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe thuhet që ka transmetuar hadithe edhe nga Imam Maliku rahimahullahu taala, edhe nga Hamad ibn Zaid, edhe po ashtu ka qenë zanës edhe i Abdullah ibn Mubarakut rahimahullahu taala, të cilën ka thënë Ibn Hibani në Athiqat. Ka thënë dietar: "Wa yakfi hadha al-walid sharafan wa fakhra." Mjafton për këtë prind si vlerë, si merit, se Allahu subhanahu wa taala ja ka kthy mas mirti, e ka shpërly mas mirti në këtë botë, se i ka dhënë një djalë i cili quhet Muhammad ibn Ismail al-Bukhari. Pro ka shi kërkimit e diturisë dhe kujdesit për mbrojtjen e hadithit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe të jetuarit për ta ngritur fjalën e Allahut subhanahu wa taala, mjafton si vlerë për këtë prind se Allahu xhallahu ja ka dhënë një evlat. E ky evlat kush është? Kemi më pa kush është që kanë fol dietar për këtë dietar, e ky është Muhammad ibn Ismail al-Bukhari apo Imam Buhariu rahimahullahu taala. Imam Buhariu ka lind në Bukhara pas namazit të xumas me 13 Shawal 1194 të Hijretit.
në qytetin Bukhara, sot Bukhara është në Uzbekistan. Në atë kohë, Bukhara ka qenë vend i diturisë, ku kanë shku njerëz, kanë suhel, ka qenë mbushur me dietar, me muhaditha, të hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Imam Bukhariu është lind dhe është rrit dhe është eduku me një familje të muslimanëve, që e ka babën e ka pas prej muhadithave, të cilët ka transmetuar hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu edhe nana e tij ka qenë dalluar. Pra është rrit me një ambient të islamit, është rrit me një ambient të sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe babai i tij nuk jeton gjatë, e lën Imam Bukhariun si fëmijë. Dhe Imam Bukhariu rritet nën kujdesjen e nanës së tij. E çfarë nana është kjo? E si ka qenë kujdesi i saj për Imam Bukhariu rahimahullahu taala, se jeta e Imam Bukhariut, arritjet e Imam Bukhariut tregojnë se çfarë prind dhe çfarë edukate ka marrë. Dietarët e muslimanëve nanën e Imam Bukhariut e kanë cilësu, e kanë shënu në kategorinë e njerëzve të cilëve Allahu ka dhënë keramete, dhe për evliave të Allahut subhanahu wa taala, dhe për njerëzve të zgjedhur për shkak asketizmit të saj, për shkak adhurimit të saj, për shkak lutjeve të saj. Transmeton Imam Lalekai në kapitullin e kerameteve të evliave në librin e tij Sharh I'tiqad Ahl-Sunnah wal Jamaa, po ashtu edhe Imam Subki në Tabaqat, se Muhammad ibn Ismail al-Bukhari dhahabat aynahu fi sigharihi. Imam Bukhariu kur ka qenë i vogël e ka humbur shikimin. Imam Bukhariu kur ka qenë i vogël e ka humbur shikimin, s'ka pa. فدعت أمه الله كثيرا حتى رأت الخليل إبراهيم عليه السلام في المنام فقال لها. فنانا أتي بيك دعاء شم اللوت الله شم për Imam Bukhariu, për djalin e saj, derisa një natë pa ëndër dostin e Allahut Ibrahimin alayhis salam, i cili i tha: "Ya hadhihi qad radda Allahu ala ibnika basarahu bi kathrati du'aiki." Fa asbaha wa qad radda Allahu alayhi basara. Fa ujti, Allahu ja ka kthi shikimin djalit tan për shkak duave të shumta që i ke bëti. Tha, kur unë ngrit, i dul gjumi, e pa që Imam Bukhariut i kisha shikimin. Pra, në duart e kësaj lloj nane është rrit Imam Bukhariu rahimahullahu taala. Pa i mbush të djetat, nga jeta e tij e mësoi fjalën e Allahut, e mësoi Kur'anin përmendsh. Allahu më mësoft që dhe fëmijët e tanë të mësojnë Kur'anin përmendsh para se i mbush të djetat. E kur i mbushi 10 vjet, filloi me ecë në përdyrt e dietarëve të Bukharës në atë kohë. Jashta me ktebit që ka mësua, me mësu hifzën e Kur'anit, me të dhjetat e jetës së tij filloi me ecë në përdyrt e dietarëve dhe me prezantuar në për ligjërata dhe me mësua hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Transmeton Abu Ja'far Muhammad bin Abi Hatim al-Warraq, katib Bukhari, ky dietar është dietar i madh për nxënësat e Imam Bukhariut, i cili ka shënuar për Imam Bukhariut. Çka ka thënë me shënuar Imam Bukhariu? Ka shënuar dhe është quajtur al-Warraq. I ka thënë Imam Bukhariut: "O Imam, si ka qenë fillimi i kësaj pune? Çu ki fillu?" Qal: "Ulhimtu hifdh al-hadithi fi al-maktabi wa li 10 sanawat aw aqall." Thot, jam frymzu për kërkimin e hadithit duke qenë në maktab kur i kom pas 10 vjet ose më pak. Pastaj kam dalë prej mektebis, ku kam mësuar, pas të 10-tave dhe kam filluar me kërku diturinë për dietar dhe kam filluar me shkuar te Imam Dakhiliu. Imam Dakhiliu ka qenë prej dietarëve të mëdhej të hadithit. Imam Bukhariu ka qenë të 10-tat e jetës së tij, 10 vjet. Thot, transmetohet te Imam Bagdadi, në Tarikh Bagdad është përcjell se ka prezantuar Imam Bukhariu
në ligjërat të Imam Dakhiliu, i cili ka qenë prej muhadithat të mëdhej të Bagdadit në atë kohë. Dhe filloi me lexue imami nga Sufjan, prej Ebu Zubejrit, prej Ibrahimit. I ka thënë Buhariu, inna Ebu Sufjan yarwi an Ibrahim, Ebu Sufjani transmeton prej Ibrahimit, thot fantaharani fa qultu lahu, thot më kundërshtoi edhe i thash, shko te baza, shko te libri, edhe këshyre mirë. Thot fa dakhala fa nadhara fihi thumma haraja fa qala kayfa huwa ya ghulam, thot hyri e këshyri edhe dul. Kë ka pas më pak se 10 vjet e diçka. I ka thonë, e qysh është transmetimi? Ka thonë, hua Zubair ibn Adi an Ibrahim. Zubair ibn Adi prej Ibrahimit. Fa akhadha al-qalama minhu wa aslaha kitabahu bihi fa qala sadaqta. Thotë mor lapsin, e permisoi gabimin edhe i tha, tamam, ç'shto, ç'ke thon ti? A ke parasysh tash një fëmijë i vogël 10 vjet, me i thon një prej kokave të muhadithave të Buharës në atë kohë. Gabime kish këtë transmetim, këshyre permisoje. Ka hije, ka këshyr, e ka po që gabim, edhe ka permisu gabimin e ti Imam Dakhiliu, Allahu a mëshiroft. Para se me fillu kërkimin e diturisë në mënyrë oficiale, i kam ledh fillimisht hadithe që kanë qenë në vendin e ti, ka qenë zakon të këselefi, njëherë para se me dorë për qytetin, i kanë mësu hadithet që kanë qenë të njohura në qytet, prej dietarëve, dhe pastaj kanë marrë me kërku dituri. Pastaj, para se me kërku dituri, ka marrë me fillu diturin jashtë Bukharës, ka marrë dituri prej fok Abdullah bin Muhammad bin Abdullah bin Ja'far bin Yaman al-Musnidi, edhe prej Muhammad ibn Salam al-Bikendi, rahimahumullahu, edhe prej dietarëve të tjerë që kanë qenë prezent në Bukhara. Kur ka fillu kërkimi dhe turisë në Bukhariu, mënyrë oficiale, të vrullshme, të fuqishme, ajo, thot Imam Bukhariu, kharajtu ma ummi wa akhi Ahmed ila Mekka, falamma hajajtu raja biha akhi wa takhallaftu fi talab al-hadith. Thot, kena shku në haqë, unë me nënën time edhe vllai im Ahmedi, thot në Mekke, pasi që e kryim haxhin, vllai im me nënën më kthy për në Bukhara, unë e kam qëndrua me kërku hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Thon dietar, kur shikojmë jetën e Imam Buhariut rahimahullahu taala, se ka fillu ky udhtim jashtë Bukharës, ka qenë në vitin 210. Në vitin 194 ka lind, në vitin 210 ka bo haq me prindin, me nanën dhe me vllon, do me thani ka pas 16 vjet. Deri në këtë 16 vjet, ka marrë dituri edhe pre Mekki bin Ibrahim, edhe kjo është prej dietarëve më të lartë në senet të Imam Buhariut, edhe pastaj i ka mësue librat e Abdullah ibn Mubarekut edhe Wakiut prej në raj. Do të thonë, para se me shkua me mësu ilmin në Mekke, në Medinë dhe në vende tjetër që ka marrë vazhdim, librat e Imam Abdullah ibn Mubarekut ka mësu këtë përmendsh. Librat i ka mësu të gjitha përmendsh. Në këtë udhtim, Imam Buhariu e ka filluar prej Mekke dhe prej në Medinë. Udhtimin oficial të kërkimit të turisë e ka filluar prej Mekke dhe Medinë. Në Mekke dhe Medinë ka qëndru 6 vjet. Udhtimet tjera që i ka Imam Buhariu në për dietar ka qenë në Nisabor, në Raj, në Bagdad, në Basra, në Kufe, në Mekke, në Medinë, në Egjipt, në Sham, edhe vendet tjera që i ka hecë Imam Buhariu, Allahu më shiroft. Sa që transmeton Muhammad ibn Abi Hatim al-Warraq në zonësi i tij, se Imam Buhariu i ka thonë ati, katabtu an 1080 rajulan laysa fihim illa sahibu hadithin, kanu yaquluna al-imanu qawlun wa amal yazidu wa yanqus. I ka thonë zonës të tij, kam shënu hadithe prej 1080
dietarëve. Prej 1080 njerëzve. Të gjithë kanë qenë dietarë të hadithit. Dhe të gjithë kanë qenë prej dietarë që kanë thonë imani shtohet dhe paksohet, edhe imani është fjalë dhe vepër. Ka marrë dituri krejt prej dietarëve të Sunnit dhe Xhamatit që s'kan qenë të përlyer me bidat. Sa ka qenë numri i tyre? 1080. Do të thonë Imam Buhariu është një prej dietarëve që ka marrë ilm prej më shumë se 1000 dietarëve. Kemë gjetë dietarë që ka marrë prej 1, 2, 3 dietarë kështu më radh. Të na me bo xhamatlia me shkutën i orçet me ngu ders, u sos pa vete. U kry ma vete. Me shkutën i orç tjetër e lësoj të ngu ders, u kry ma vete. Mbi 1000 dietarë, po tham me shkutë o xhallar të Sunetit, jo të xhallar të partijave. Jo, ato xhallar mos prezanton hiç. Ato xhallar që e kanë akidën e Sunetit dhe Xhamatit, edhe që nuk janë përllant me zullumin edhe me lumin e bashkëkohorës tonë që kemi fol shumë, e që nuk është shumë. Ka marrë ilm prej më shumë se 1000 dietarëve. Cilë kanë qenë cilësit e Imam Buhariut, Allahu a mëshiroft. Kanë thënë dietarët, Imam Subkin, Tabaqatul Kubra, se Imam Buhariu ka qenë i dopt. Ka qenë i dopt në trupin e tij. Ka qenë i zaift, s'ka qenë i trash, s'ka qenë as i gjatë, s'ka qenë as i shkurt. Imam Buhariu ka hangër pak. Ka qenë asket. Ka qenë me asketizëm të rrept, të thuash, apo me kursim të rrept, të kashefe, muktefijen bil khubzi, muaridhen anil idami, hatta maridha min këthrat të kashufihi. Thot, është mjaftu në ushqimin e tij veç me bukë. Ka qenë larg jemekeve, gjellnave. S'ka konsumu, s'ka hangër gjellna. Ka hangër vetëm bukë. Sa që prej këtij kursimi të rrept, jo kursimi se ka qenë koprat, po kursimi që me qenë asket edhe me qenë i përullë ka që Allah, ka qenë prej asketave, ka qenë prej zahidave, prej aq tepër që e ka tepruar në asketizëm është smu. Dhe ka thonë Imam Buhariu, lem e atedim mundu 40 sene, që 40 vjetë s'kam hangër gjellë. Që 40 vjetë s'kam hangër gjellë. Është mjaftu vetëm me bukë. Prej cilësive të tij ka qenë njeri i ndihshëm, ka qenë me moral të lartë, ka qenë shumë i kujdesshëm, me edukat të lartë, me sjellje të lartë, kur ka fol sa që ka thënë, ma qtabtu ahadan qattu mundu alimtu an al-ghibata haram. Si kam bë gibet kërkuina prej asaj dite që kam kuptuar që gibeti është haram. Si kam bë gibet kërkuina prej asaj dite që kam kuptuar që gibeti është haram. E kur e ka kuptuar që gibeti është haram? Ai s'ka dëshmë me thonë që kur si kam bë gibet kërkuina në jetë. Po prej a ditë që kam kuptuar që është haram. E kur e ka kuptuar Imam Buhariu që është haram? Që se ka kuptuar deri moshën madhore, kur është fut moshën madhore, ta zon 15 vjet është fut moshën madhore. Deri 15 vjet i kam mësuar vetë Imam Abdullah ibn Mubarak, atë se kam mësuar që gibeti është haram. Sa që ka thonë në transmetim, thotë shpresoj që Allah mos të dënojë për ndonjë gibet ndaj dikujt. Hiç. Rahimahullahu ta'ala. Kana azizan nafsi afif al-yad. Ka qenë njëri dinjitos, me moral të lartë, ka qenë njëri i ndershëm. Ka qenë prej njerëzve që ditën e ka harxhuar në kërkim të turisë, natën e ka harxhuar në adhurim ndaj Allahut, subhanahu wa ta'ala. E kjo argumenton se ka marrë hise, ka trashëguar shumë prej babës së vet, edhe prej nanës së vet. Në ato cilësi të larta të moralit që ka pas Imam Buhariu. Ka qenë njëri i cili ka pas larg pamësi.
ka qenë njëri me inteligencë të lartë. Thot Ibn Kutejbe, Ibn Sa'id, jalastu al-fuqaha wal-zuhada wal-ubada fama ra'aytu منذ aqiltu مثل محمد بن إسماعيل وهو في زمانه كعمر في الصحابة. Thot kam qëndru, jam ullur, jam shoqëruar me fukaha, me djetar, me asket, me adhurues në Allah. Thot ama nuk kam pa, prej asaj dite që mbaj mend, nuk kam pa njeri si Muhammed ibn Ismail, si Imam Bukhariu. Thot Imam Bukhariu në kohën e tij ka qenë sikur Omer ibn Khattabi te sahabët. Sikur Omer ibn Khattabi te sahabët. Thot një prej recenzuesve të haditheve bashkëkohor, thot grada e Imam Bukhariu tek muhadithat është sikur grada e Abu Bekrit te sahabët. Sikur grada e Abu Bekrit te sahabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Thot Imam Dhahabiu, kana ra'san fi dhaka. Imam Bukhariu ka qenë i pari në inteligencë. Wa ra'san fil ilm, i pari. Ra'san i vjet kokë, krye, në inteligencë, krye, i pari në dituri. Wa ra'san fil wara, ka qenë i pari në asketizëm. Dhe ka qenë i pari në adhurim. Që dietar të shire, kjo me qenë shembull për neve, posa që resh për talentet, për xhallat, për thishat në rrugën e Allahut subhanahu wa taala. Shumë me qenë shembulli i çdo talentës, i çdo thirrsi. Jo me nda këto kategori. Njëherë vetëm ilm, pa ibadet të shumë, pa namaznate, pa dhikr, pa kështu me radhë. Një periudhë kët pa kët, të gjitha me nivelin ka pasur Imam Bukhariu, dhe shu ka qenë jeta e krejt dietarëve të selefit. Kanë qenë kokë në asketizëm, kanë qenë kokë në adhurim, kanë qenë kokë në dituri, kanë qenë kokë në inteligjencë edhe kështu me radhë. Cila është kategoria e Imam Bukhariu tek dietarët? Çka kanë fol dietarët për Imam Bukhariu? Çka kanë thënë? Imam Bukhariu vëzni, thoi dietarët, kur është fut me në qytet, janë mbledh njerëzit me mia rreth tij. Për shkak se e kanë dëgjuar vetëm se e kanë dëgjuar me emër. Kur është fut dhe kanë pa me sy, janë grumbulluar njerëzit për rreth tij. Qysh grumbullohen sot për fat të keq, bijtë muslimanëve, rreth jo besimtarëve, rreth qafirave, prej futballerëve dhe kështu me radhë, në kohët e para të Islamit, bijtë muslimanëve dhe muslimanët së pari janë rrethuar mas kokave të diturisë, Imam Bukhariu, Muhamedi dhe dietar tjerë prej dietarëve të muslimanëve. Thot Imam Bukhariu për veten e tij: Ma qadimtu ala ahadin illa kana intifa'uhu bi akthara min intifa'i bihi. Thot Imam Bukhariu, nuk kam shku të dikush, dhe kjo është për me thonë këtë fjalë, njeriu do të me qenë gjigant, shumë i madh me qenë. Thot Imam Bukhariu, Allah më shëroft, nuk kam shku të dikush, vetëm se dobia e tij prej meje ka qenë më shumë se dobia ime prej tij. është të folta është ata që ka shku me mësu hadithin. Nuk kam shku të dikush, vetëm sa ata kanë pos dobi ma shumë për mu se sa unë për i tyre. Në këtë gjendje që ka qenë gjigant, i ka pas ma shumë se sa 1.000 xhallar. Tek të cilët ka shku e ka mësu hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Transmeton Abu al-Azhar se në Samarkand kanë qenë 400 kërkues të hadithit. Dhe ata kanë dëgjuar për Imam Bukhariu. Kur ka Imam Bukhariu në Samarkand, janë mbledh 7 ditë. Edhe e kanë sfidu Imam Bukhariu. I kanë marrë hadithet, edhe i kanë ngatru hadithet. Hadithet e Shamit, hadithet e Irakit, hadithet e Yemenit, hadithet e Haramejnëve, Mekkës dhe Medinës, i kanë të lovit. Shumë hadithet. Është ditë në atë kohë, cilat janë hadithet e Shamit, hadithet e Irakit, hadithet e Haramenit, Yemenit, e kështu me radhë, i kanë marrë dhe i kanë të lovit. Me këshyrë se sa është i kthjellët dhe sa e din mirë transmetimin e haditheve, hadithin, zinxhirin e haditheve kështu me radhë. U ka pru të gjitha hadithet për 7 ditë këtë sprova kanë bë,
u gabu të gjitha hadithet në vendin e vet, pa gabu kërkon. Thuhet që ka shku në Bagdad Imam Buhariu dhe janë mbledh dietarët dhe kanë marrë zinxhirin e hadithit edhe hadithin. Zinxhiri quhet sanad, hadithi quhet matn. I kanë marrë zinxhirin edhe hadithin, i kanë të llovit. E kanë marrë zinxhirin e një hadithi, e kanë futur në një hadith tjetër, hadithin e një zinxhiri e kanë futur në hadith tjetër, e kanë të llovit. Thuhet që me 100 hadithe kanë vepruar kështu, të gjitha senedet i ka prunë vendin e vet, pa gabukun Imam Buhariu, Allahu e mëshiroft. Ka thënë Buhariu, mas tasghartu nafsi inda ahadin illa inda Ali ibn al-Madini, wa rubama kuntu aghribu alayhi. Thot, nuk e kam konsideruar veten të vogël para kërkuina, pos përpara Ali bin ibn Medine. Përveç këtina. Kur i kanë thonë Ali ibn Medinit, kështu ka thonë Buhariu për ti, ka thonë ai se një vetën e vet. Ai se di vetën. Ta di se kush është ai, edhe para mua nuk e ka ashtu. Nuk e ka ashtu besim. Ka thonë ahfadhu 100,000 hadithin sahih. Thot i di, Imam Buhariu ka thonë, i di 100,000 hadithe të sakta, edhe 200,000 hadithe të pasakta. Ka thonë inni arju an alqa Allah wa la yuhasibani an ightabtu ahadan. Thot unë shpresoj të takoj Allahun dhe Allahu mos të merr llogari për ndonjë gibet që kam bë të mundshëm dikujt. Në çdo qytet të muslimanëve kur është fut të gjithë dietarët i kanë dhënë përparësi Imam Buhariut rahimullahu taala për gradën që ka pas ndërta. Edhe pse ka qenë i ri karshi tyre. Thot Imam Qutayba bin Sa'id, sikur Imam Buhariu të ishte gjallë në kohën e sahabëve, kishte me qenë argument në vete. Thot Raja ibn Raja, vlera e Imam Buhariut karshi dietarëve sikur vlera e burrave karshi grave. Thot Abdullah bin Abdurrahman ad-Darimi, qad ra'aytu al-ulama bil Haramain. Thot kum po dietarët në Haramain, pra në Mekë dhe në Medinë, edhe në Hijaz, edhe në Sham, edhe në Irak. Fama ra'aytu minhum ajma min Muhammad ibn Ismail. Thot dhe s'kam pa dikush që ka qenë ma imleth në kërkimin e hadithit se Imam Buhariu. Ka thonë, huwa a'lamuna, ajo është më i ditshëm ndër neve. Afqahuna, me kuptim më të mirë prej neve. Wa aktharuna talaba, dhe ka kërkuar më shumë se na hadith. Thot Ahmed ibn Hanbali rahimahullahu taala, lam ya'jina min Khurasan mithl Muhammad ibn Ismail. Thot nuk na ka ardhur ne dikush prej Khurasanit më sikur Imam Buhariu. Nuk ka ardhur dikush në Bagdad prej asajane, ana e Uzbekistanit, Tajikistanit, Kirgizistanit, Afganistanit dhe ato pjesë atje Mongolijës i kanë qujtë në kohën e selefit Turkistan ose Khurasan. Krejt, komplet krajina është qujtë ashtu. Imam Buhariu vjen prej Uzbekistanit të sotshëm. E ka thonë Imam Ahmedi rahimahullahu taala, nuk ka ardhur dikush prej asajane sikur Imam Buhariu rahimahullahu taala. I ka thonë Imam Buhariut Imam Muslimi në nxënësit e tina, ashhadu annahu laysa fi dunya mithlak. Thotë unë dëshmoj se s'ka në dunja sikur ti. Unë dëshmoj se nuk ka në dunja sikur ti. Pastaj u çu e puthin ball Imam Buhariun rahimahullahu taala. Thot Abu Bakr Muhammad bin Ishaq bin Khuzaimah, ma tahta adim as-sama a'lamu bil hadith min Muhammad bin Ismail al-Bukhari. Thot Ibn Khuzaimah, nuk ka në nënqell dikush që ka detyrë më shumë të për hadithin se sa Imam Buhariu. Këto janë fjalë shumë të vogla, me thonë për dikan që s'ka në dunja sikur ti, s'ka në dunja dikush që di hadithin sikur Imam Buhariu. Kjo tregon se pse libri i tij është i pranueshëm te krejt xherat e muslimanëve deri në zamanin tonë deri në kiamet me lejen e Allahut, inshallah me lejen e Allahut subhanahu wa taala. Imam Buhariu, që ka filluar kërkimin e turisë në mënyrë oficiale prej në Mekë dhe në Medinë, ka qëndruar 6 vjet,
pastaj ka udhthu në Mekë, në Medinë, në Bagdad, në Wasit, në Basra, Kufe, në Dimashq, në Homs, Kajseria, Askalan, Khurasan, Isabor, Marv, Hora, Bukhara, Misr dhe vendet e tjera të që i ka ecë Imam Buhariu, Allah më shërohet dhe i ka tek, që kam hyrë në Bagdad, kaq herë kam hyrë këtu, kaq herë kam shku këtu, kaq herë këtu kam studiu, kaq vite, edhe kështu me radhë. Dietarët e Imam Buhariut e cekën se janë mbi 1000 dietar tek të cilët ka marrë deturi Imam Buhariu, Allahu e mëshiroft. Vdekja e tij. Imam Buhariu e ka thënë një fjalë të madhe. Ka thënë janë 4 gjëra me të cilët sprovohen dietarët e që e kanë obligim të bëjnë sabër ka shiktyre 4 gjërave. E para, shemetatul a'da. Shemetatul a'da do me thonë kur armiku jot gëzohet me sprovën tande. Wa malametul asliqa, kritikat prej shokëve. Wa ta'nul juhala, sulmet e ignorantëve, edhe hasadul ulema, edhe smira, edhe hasedi prej dietarëve. Kanë thënë dietarë, ku e ka përmendur Imam Buhariu këto 4 gjëra, sigur ka fol për veten e vet. Sigur ka fol për veten e vet, për shkak se fundi i jetës së tij ka qenë kështu. Për shkak sprovave të cilat kanë fut ignorantët me një anë. Dhe pastaj hasedi që i ka marrë përpara disa prej mosanikëve të tij në kërkimin e turisë, e ka bë që me vdekje i vetmuar dhe larg vendit të tij Imam Buhariu rahimahullahu taala. Një prej fitneve, një prej sprova më të mëdha që ka pasur Imam Buhariu është se para vdekjes së tij guvernatori i Bukharës, fillimisht guvernatori i Nisabur dhe kanë përzon prej Nisabur, kanë shkuar në Bukhara. Ku kanë shkuar në Bukhara e kanë prit, kanë dalë gjithë popullata, e kanë prit me gëzim të madh Imam Buhariu, duke i hedh dinare, dirhem dhe parë shumë për ardhmën e tij. Pas një kohë jo shumë të gjatë, ka filluar një problem mes Imam Buhariut dhe guvernatorit të Bukharës, problemi i cili përfundimin e ka pas me largim të Imam Buhariut prej Bukharës, me urdhën të guvernatorit. Pse ka ndodhur kjo? Për shkak se guvernatori i Bukharës i ka shënuar letër Imam Buhariut, guvernatori Khalid bin Ahmed al-Dhuhali, i ka shkruar letër Imam Buhariut nëpërmjet punëtorit të tij që t'ia dërgon librin Sahih edhe librin Tarikh guvernatorit. Imam Buhariu ka refuzu edhe i ka thonë punëtorit të guvernatorit, kullahu thujati, unë nuk e nënshmoj librin tem, unë nuk e nënshmoj diturin, wala ahmiluhu ila abwabi salatin, edhe diturin time nuk e qojtë dyrt e sultanit. Fe in kanat lahu haja ila shay'in minhu falyahdurni fi masjidi au fi dari. Qose ka dhënë punë guvernatori, le të vjere në xhamin time ose le të vjere në shtëpinë time. E kjo fjalë si ka pëlqyer guvernatorit. Kjo fjalë si ka pëlqyer guvernatorit derisa e ka bë punën që me u vërsul disa prej kërkuesve të hadithit dhe me shpifrin e Buhariun në Bukhara, dhe së fundmi është obliguar me dal prej në Bukhara, me lëshu Bukharan drejt një vendi ku ka pas familjar të tij, Hartenke, e ka lëshu Bukharan dhe këtu ka vdek. Transmeton Abdul Quddus ibn Abdul Jabbar se ka thonë, e ndëgjova në Buhariun pasi që e fal namaz natë, e ndëgjova duke bërë këtë dua: Allahumma qad daqat alayya al-ardu bima rahabat faqbidni ilayk. Tha, e luti Allah dhe tha, o Allah, mu ka ngushtu toka me gjersinë e saj, merr ma shpirtin. Fama tamma ash-shahru hatta qabadahu Allah, nuk mbaroi muaji vetëm sa Allahu ja mos shpirtin. Dhe vdiq Imam Buhariu. Imam Buhariu vdiq në natën e Fitr Bajramit. Në natën e Fitr Bajramit, transmetohet që kur e kanë voros prej qefinit, prej vendit ku e kanë voros, i ka ardhur era misk për disa ditë me radhë, saqë njerëz kanë shkuar special me marr prej dhëut për shkak erës së mirë që ka ardhur, dhe kanë mbuluar njerëz pasaj me drut që mos shkojnë njerëz aty.
Lutim Allahun që Allah të na ban me cilësitë të imamëve të mëdhenj të muslimanëve. Lutim Allahun që Allah ta shpërblen Imam Buhariun për begatinë e madhe, për punën e madhe që ka lënë umetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam pas librit të Allahut, saqë me pajtimin e krejt dietarëve të muslimanëve, libri më i saktë pas Kur'anit është libri Imam Buhariut, Sahih Imam Buhariut. Wa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.